Pagat e ulta si dhe papunësia kanë detyruar një pjesë të qytetarëve shkodranë që të shohin si mundësi punësimi sektorët në vendin fqinj, si që është Malizi, për të jetuar dhe mbajtur familjet. Ky fenomen po konstatohet në shumë fshatrat e Shkodrës, një ndërta, edhe ai shto i vjetër, ku për shkak të ardhurave të ulta banorët, po detyrohen që të kërkojnë punë në Maltezi. Këtë na konfirmon vet kryetari i këtij fshati Lutfi Drini, sipas të cilit paga ditore në Maltezi varion prej 20 deri në 25 euro dita. Një ajo pjesë e vogël punëtor si janë 1, 2, 3, 4, ato ikun punojnë Malzi. Fitesa këtu me marrë një punëtor e paguaj 10.000 lek. Në Malzi paguhet 20, 25 euro, 30. A standard tjetër në Malzi ose në Ulqin. Një ajo fuqi punëtore si mund tjenë 10 punëtor si mund tjenë. Shkojnë punojnë Malzi. Kjo është fakti. Se këtu jetojmë, këtë gjaj jetojmë. E shohim. Nuk e unë tash bëjmë kërku një punëtor për me punu në Baçë, s'kam ku me marr. Veç me shku me marr në Tuz. Verifikojmë, po shkojmë shtëpi në shtëpi, po shkojmë ne për këtë dyqane si janë. Pyet shifi listat e ushqimit. Gjithë kush ka qenë me marr ushqimin me parë në dorë, po nuk kanë. Kjo është gjendja këtë fshatit tonë. Nga ana tjetër, kryetari i këtij fshati thotë se sigurimi i të ardhurave nga bujqësia është zero dhe ky është një prej shkaqeve që banorët po shikojnë mundësinë e punësimit në vendin fqinj. Tu bujqësia është zero. Po shitisin po desh edhe ne për pronat, ne për këtu ka vetëm mjellin, vetëm produkte të vogla, gjana me fjalë pataten sa për me ushqim familjen. Për me mjell diçka të madhe, për me kriju atë nuk mundet, nuk i del kosta. Lavra, freza, kur vjen puna nuk del zero, nuk fiton gjë. Kena mjell pjeshkën, kena mjell pataten, kena mjell gjak, tregu bukoset me herë. Kjo është katastrofë. Nuk ka një grumbullim, nuk ka një po mjell i diçka, edhe po nxjerr po baj fitim. Nuk mundet. Kena përvu, kena mjell pataten, sot mjell kërkush më. Kena mjell pjeshkën, i kena këpu të gjitha, se shkën me 100 kile aty. Ndërkohë largimi i banorëve ka ndikuar negativisht edhe në fuqinë punëtore, ku vetë familjet rezidente vuajnë për të patur krah pune.